Krijimi i perimetrit të sigurisë dhe korridoreve për mjetet lëndruese janë dy elementët ku është fokusuar policia e shtetit për rritjen e sigurisë së pushuesve në plazhet e Shqipërisë. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Rebani Jaupi, drejtori i departamentit të sigurisë Altin Qato, drejtori i policisë rrugore Mitat Tola, si dhe shefi i sektorit për kufirin detar Tomor Duro kanë monitoruar nga afër masat e marra nga bashkitë, duke inspektuar njëkohësisht edhe punën e strukturave të policisë vendore edhe asaj të kufirit në Vlorë, Himar dhe Sarandë. Duke qenë se Vlora është qarku me shtrirjen më të madhe të vijës bregdetare, drejtori i departamentit të sigurisë Altin Qato u zotua se gjatë fundjavave në këtë zonë do të ketë përforcime nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Kam gati 307 forca që janë aktivizuar vetëm për menaxhimin e zonës turistike, nga këto që në 7 forca janë të strukturat tjera jashtë drejtorisë vendore, duke përfshirë kufin dhe komandimin që i bërë nga strukturat e tjera. Për të kemi pru 20 oficere të patrullës përgjithshme të Tiranës. Kemi shpërisi me performansë më të lartë edhe në moshë më të re. Vlorë kemi shtetë një grupë fënëshe tjetë që konë Saran, një tjetë një marë, një tjetë në Mbrojën Dërmiu dhe grupi 4 është fundjavëve, por në që se këta gjykojnë në vëshme, më ndalene edhe një fjavë. Për zëvendës drejtorin e policisë së shtetit Rebani Jaupi, gushti është muaj angazhimi e përkushtimi për policinë në funksion të përmbushjes së disa objektivave, tashmë të paracaktuara. Muaj gusht është dhe piku dhe kulmon sezonit turistik, numri përshuese është më i madh, kështu që jemi të detyruar në këto kushte të kalojmë në një shërbim të përforcuar dhe shërbim dimëdhjetor. Së dyti, duhet të vazhdoj prioriteti kryesor i policisë shqiptare, lufta pa kompromis e kultivimit të kanabis sativa. Të vlerësohet në maksimum çdo konflikt që njoftohet në polici, pasi konfliktet të vogla sjellin situata të delikuara. Jo jude, çdo konflikt do të vlerësohet në mënyrë maksimale. Të bëjmë një plan masash konkret, të evidentojmë personat të cilët lëvizin me makinat të bliduara dhe të bëjmë një plan konkret për goditjen e këtij aktiviteti. Ndërkohë, nga Vlora deri në Ksamil, inspektimi do të vijojë nga toka dhe nga ajri.